Është për aktivitetin e ri në kuadër të Hard Festit, është bike tour dhe edhe unë, sikur biciklistët e tjerë, erdha të mbledhëm këtu dhe për të filluar këtë tur mjaft të veçantë me bicikleta këtu në kuadër të Hard Festit. Njërisi tjetër në Hard Fest ishte treni tur, i cili zgjoi interesim të madh të pjesëmarrësit, të cilët me këtë tren mund të lëviznin nga qendra e qytetit për në konakun e Hard Festit dhe anasjelltas. Hard Campi edhe këtë vit ishte një lokacion ku gjatë gjithë kohës organizoheshin aktivitete të ndryshme e performanca me kitarë nga artistët pjesëmarrës. Pos këtyre u bën edhe vizita të shumta në përbodrumet e verës në Rahovec, ku në njërin prej më të mëdhenjve në Ballkan, në Stone Castle, ndaluam edhe ne. Aty takuam një person i cili bën një punë mjaft të veçantë edhe të paimagjinueshme për shumë kë. Gjatë kohës ai pat këto fuqi të drurit këtu në bodrumin në Stone Castle, sigurisht që shumë prej juve ju ka shkuar mendja se si pastrohen ato. Në fakt, në këtë hapsirë futet një njeri, për mua ishte e pabesueshme, por pas pak po besoj që do ta demonstrojmë. Por sigurisht që zotri Vadet do të na sqejojë më hollësisht se si bëhet pastrimi i këtyre fuqive të drurit. Zotri Vadet, së pari mirë se ju gjetëm këtu në Stone Castle, edhe mund na tregoni se si bëhet pastrimi i këtyre fuqive. Këto fuqit e drurit përdoren për ruajtjen e verëve të kuqe cilësisë të lartë. Mirë po, para se të përdoren, duhet pastrohen shumë mirë, me qenë të dezinfikuar mirë, mos me ndodhë diçka me verën matutjeshme që do të qëndronë mrenda. Punëtori në këtë pjesë të kësa eni hynë mrenda, e merë një fërqe e lanë. Mas pari është për lanë me ujtë të pastër, me ujtë të pastër, largohet ujë i pastër, pastaj e shpërlan me acidin limonit. Mas shpërlarjes me acid limonit, edhe njëherë e shpërlan me ujin e pastër. Dhe të kjo është një teknikë më vjetër, por që do të demonstrojmë tani se si është bërë më përpara. Faleminderit. Atëherë tash është koha për të parë edhe shikuesit tanë. Tani e thirrim punëtorin.
fillën e parë të vreshtave, ku kemi pas dëmtime. Në kuadrë të kësaj bisede. Para se të filonin koncertet në kuadrë të festës së vjeljes së Rushit, mbaheshin edhe aktivitetet të tjera si konferenca nga artistët e edhe ekspozita e orë letrare. Rauveci për Rauvecianët është ekspozita e Nahit Veselit e cila u hapë në kuadrë të aktiviteteve të shumta të këtij edicioni të Hartfestit. Ndërsa në një konferencë për media, artisti i cili ishte edhe kryefjala këtij edicioni të festivalit Kim Marcello, ish antar i rock grupit të njohur Suedez Europe, ku edhe tregoi për shtypjet e tij për Kosovën e me tekst të veçantë për Rahovecin. I took a film this morning, I shot a film, all the surroundings. Është hera ime e parë në Kosovë dhe po kaloj shumë bukur. Kam provuar tashmë edhe vererat këtu në hotelin ku po qëndroj dhe ato kanë një shije fantastike. Sot në mëngjes, teksa po bisedoja me gruan time në telefon, po i thoja se mos ndoshta kam ardhur në parajs. Ju duhet të jeni krenar me produktet tuaja dhe agrokultura këtu është shumë e zhvilluar. Sigurohem që ti provoj të gjitha vererat këtu në Kosovë, gjithashtu edhe djathin, nga se provova ditën e kaluar dhe ishte shumë i mirë. Çka ka mundur të vlerësoj gjatë këtyre 24 orëve është se njerëzit janë shumë të ngrohtë dhe të shoqërueshëm. Më duket sikur në Suedi. Is that people are very friendly, very meek, polite. It's a little bit like Sweden. Dhe kështu mbrëmjet po afronin. Shikues të nderuar, tash më jemi tek panairi i Venarëve këtu në Hartfest dhe jemi tek Daka Vajn. Zakonisht këtu jemi takuar me Gazin, Gazmen Dakën, por kësaj radhe ai duket se ja ka lënë përgjegjësi djalit e tij. Arjan, së pari urime për përgjegjësi të reja. Faleminderit. Si është duke shkuar Hartfesti këtë edicion? Hartfesti si çdo vit po ndërkombëtarizohet më shumë si vjet, domethënë i ka kalu pritshmërit me përmasa hala më të mëdha. Do të kthehesha pak së tek sfidat. Këtë vit keni pas në radhë sfida të shumta sa i përket rreshjeve atmosferike. Ky vit nuk ka qenë aq i mirë sa i përket pjesës bujqësisë tek Rushi, ka pas dikun 50% më pak. Për shkaku i rreshjeve të mëdha të shiut, mirë po pjesa tjetër 50% që ka tepru, do të thënë që i ka mbijetu rreshjeve të shiut, ka qenë pjesë e kënaqshme për neve. Arjan, si do qoftë, pavarësisht këtyre, në Rahovec ka fest, ka verë dhe ne do të festojmë këtu në Hartfest për cilësinë e verës që e keni. Pa tjetër. Zhuar. Zhuar. Labinot, mirë se ju gjetëm këtu në Hartfest edhe gëzuar së pari për festën e vjeljes së Rushit. Urime. Faleminderit shumë për vizitën. Unë fola pak për çmimin të cilin e keni fituar me këtë lloj të verës. Do doja të na thisnit pak më shumë për këtë verë dhe për çmimin të cilin e keni fituar. Ju faleminderit për vizitën. Do të thotë Sefa Wine është një kompani e cila mirret me prodhimin e verave. Tani më është e njohur në gjithë Kosovën e po ashtu edhe në tregun ndërkombëtar. Ne do më thënë si kompani ju kemi përkushtuar cilësisë së Rushit dhe prodhimit të verës në
kantinën tonë apo në podrumin tonë. Kompania jonë, domethënë, ka konkurruar në për disa gara ndërkombëtare. E fundit ishte kjo e Parisit, do të thotë në Lyon të Francës, kemi marrë çmimin e argjend për dy lloje verash. Kjo është një mburrje jo vetëm për Sefa Wine, por është mburrje edhe për shtetin e Kosovës, sepse ne po dëshmojmë që jemi shtet i ri, po kemi potenciale të jashtëzakonshme si në prodhimin e produkteve të verave, po ashtu edhe në kapacitetet humane që jemi, do të thotë njerëz punëtor dhe njerëz që dimë me prodhu ato që na kalon gjyshi, katër gjyshi e shumë më herët. Tiran, keni ardhë këtë vit në këtë edicion të Hard Festit me një produkt të ri, por nuk është kjo hera parë që sillni një produkt të ri në Hard Fest. Po, është e vërtet. Fillimisht ju uroj mirë se ardhje. Siç po e shihni, Hard Festi është një festival tradicional i cili organizohet çdo vit, por besojmë edhe siç po shihet, çdo vit po bëhet më mirë dhe më mirë. Organizimi këtë vit në krahasim me vitin e kaluar është pak më i mirë, por edhe njerëz, gravirimi i masës gjerë është më i madh. Edhe shpresojmë se do të ketë rritje nga viti në vit. Ne si Verari Bodrumi Vjetër jemi edhe sponsor i art i Hard Festit. Sa i përket produktit, ne si kompani çdo vit lancojmë produkte të reja, mirë po kujdesemi që koha për të promovu, kujdesemi që të jetë Hard Festi, për arsye se kjo është një fest e rushit dhe e verës, si dhe është vendi më i përshtatshëm për të promovu një produkt, për arsye se për faktin se masa e gjerë e njerëzve graviron dhe ka mundësi, domethënë, në një vend caktuar të promovohet me rrethin më të madh të njerëzve. Edhe urime festa. Fatmirësisht edhe këtë vit, si gjitha viteve tjera, Hard Festi ka marrë një renome të mirë. Ka mjaft popullat interesume, po ashtu edhe si fest është bërë shumë e popularizuar. Dhe tani do të ndalemi tek Illyrian, është emri i firmës i prodhimit juaj si prodhues dhe do të doja të flisim pak për produktet tuaja. Çka i veçon ato? Po, kompania jon ka dy brende. Brendi kryesor është Illyrian dhe brendi sekondar apo brendi për restorane është brendi Murati. Dhe qërë, ju tashmë jeni regullisht pjesë e Hard Fest, apo jo? Po, tashë 3 vjetë jenë pjesë e Hard Festit. Jena të morë pjesë me 3 brende tona, me Theron, me Soarejk edhe me brendin Shi. Brendi Shi është tashiri, të më thonë është prodhim i 2016-ës. Edhe ka shumë turist prej krejt Kosovës, edhe prej shteteve tjera, për rreth. Edhe janë shumë të interesun si për festival, si për brendet tona, si për krejt Hard Fest. Për Trinet, muzikë nga emrat të njohur shqiptare ndërkombëtare. Në natën e parë ishte një atmosfere jashtëzakonshme me performancën e grupit Troja, të cilën vizitorët e shijuan në maksimum. Më pas në skenë u ngjit DJ Nova Beats, i cili krijoi një atmosferë të paparë më herët në Hard Fest. Edhe nata dytë e këtij festivali kishte një pjesëmarrje të madhe të publikut, duke të kaluar edhe pritshmëritë e organizatorëve. Eugen Bushpepa, këngëtari që përfaqësoi Shqipërinë në Eurovision 2018, ishte njëri nga yjet që u ngjit në skenën e këtij festivali. Tani pra ne është njëri prej zërave më të veçantë shqiptar, është Eugen Bushpepa, është emri i cili na bëri krenar të gjithë shqiptarëve me performancën e tij në Eurosong 2018. Ai sot është këtu në Rahovec ku do të performojë edhe në Hard Fest. Eugen, mirë se na ke ardhur së pari. Mirë që kam gjetur, faleminderit për mikpritjen, si gjithmonë në Kosovë.
Së pari do doja që pyesja për Hardfestin. Keni dëgjuar më parë për këtë festival? Të them drejtën, është hera parë sepse kam qenë shik më tepër angazhuar me evente nga Shqipëria dhe nuk kam lëvizur shumë jashtë territorit të Shqipërisë. Por me sa shoh është një organizim fantastik, kështu që më bëhet qefi që jam këtu sonte. Prej se keni performuar në Eurosong, nuk është që të kemi parë shumë nëpër koncerte të mëdha, kështu që pse keni vendosur që marr këtu? Në fakt duhej bërë një lëvizje till për t'i dhënë një falenderim të gjithë përkarës shqiptarë kudo që janë. Në Shqipëri kam bërë disa koncerte dhe mendova se ishte shumë e domosdoshme që të bëja një koncert edhe në Kosovë dhe të falenderoja edhe publikun e Kosovës. Dhe Hardfesti besoj është një vend i duhur për ta bërë një gjë të tillë. Çfarë do të ketë koncerti juaj sonte? Cila do të jetë e veçanta e performancës tuaj sonte këtu në këtë festival të Rushit, të Verës dhe Trakisë? Ne kemi 90% të repertorit që janë këngë tonat. Kështu që do jemi tërësisht ne, unë dhe banda ime. Shpresoj që njerëzit ta përcithin mirë muzikën që do bëjmë sonte. Pas ti në skenë u ngjit edhe Ki Marcello, rockeri që e kishte epokën e tij të artë gjatë kohës sa ishte antar i grupit Europe. E në natën e tretë të këtij festivali, skena ju takoi artistëve të rinj dhe mbretëreshës së Rushit. Kjo garë bukurie, e cila kurorzon vajzën më të bukur të Raovecit me kurorën e mbretëreshës së Rushit, ishte mjaft e veçantë dhe deri në orët e vona të së dielës, të gjithë mysafirët qëndruan në konak për të kuptuar se cila do të jetë bukuroshja që do t'i takoi kurora e këtij viti. Cilës deri më tani e keni ndjekur reportazhin për Hardfestin, për festivalin e vjeles së Rushit këtu në Rahoves. Tashmë e kemi intervistën e fundit dhe me ne këtu është fajtori kryesor që në Rahoves është kjo atmosferë edhe në ditën e tretë të festivalit. Agron, si po ndihesh që ke arritur ta shëndrosh këtë festival në një festival gjigant dhe në natën e tretë të kesh kaq shumë publik? Festivalin kena arritur gjithë zbashku, së pari falenderoj këshillin organizativ, falenderoj bordin e Hardfestit, falenderoj mediat, falenderoj krejt Kosovën që na kanë përkra dhe që kemi arritur ditë e kalojmë të gjitha parashikimet tona dhe kjo mund them që kjo është edicioni më i suksesshëm i Hardfestit për të gjitha vitet që e kena bërë. Për shifra nuk do të flasim pasi që është herët, besoj që deri sa ti bëni kalkulimet, megjithat është hera e parë që ju e organizoni edhe mbrëmje muzikore dhe në natën e tretë dhe konaku këtu është i sërmbushur. Besoj që është një dëshmi që ju tashmë keni të kaluar edhe numrin e publikut që ka qenë vitin e kaluar. Po, besoj që kemi kaluar si vjet, basi ka pas edhe aktiviteti muzikës edhe natën e tretë. Ne kemi bërë disa kalkulime, ende nuk kemi cifrat sakta, mbas takimit me policinë e Kosovës, të cilët i falenderoj shumë që kanë qenë gjithmonë afër neve, besoj që shumë shpejt do dalim me një cifër se sa turistë dhe vizitorë kemi pasur. Por mund të them që çdo nat aktivitetit muzikor ka pasur më shumë njerëz, në kamp ka pasur 50% më shumë njerëz dhe të gjithë kanë qenë ndërkombëtar. Unë ndihem shumë mirë,
dhe me vjen mirë që Rahoveci vetëm ka hyrë në hartat ndërkombëtare për turizëm dhe festivali Art Fest e ka bërë atë, për posë që Rahoveci e ka fut në hartat botërore, gjithashtu edhe shtetin e Kosovës. Unë tash jam shumë e emocionuar dhe këtë sukses dëshiroj të dedikoj miku tim i cili nuk është në mesin ton, është miku im Smail Hajiaha i cili është në zemrat tona dhe gjatë tërë festivalit ka qenë me ne. Agron, në fakt Ismailin kemi një orë të gjithë dhe sa po përmendë me të vërtet u emocionova unë edhe besoj që edhe të gjithë ata që e kanë njohur. Nuk po di si ta përmbylli ndryshe, thjesht suksese edhe uroj që të kemi edhe shumë Art Fest atje edhe me sukses. Së bashku të gjithë. Faleminderit edhe ju. Atëherë publiku, edhe njëherë shijojeni këtë natë magjike me performancat e artistëve të rinj. Tani është duke performuar Elit Hoti e ne bashkë do të shihemi në Art Festat e ardhshëm. Shpresoj që të gjithë ju që nuk keni pasur mundësi të vini vitin tjetër.